Mirë, mirëkthyer në studio. Ditën e djeshme u dha çmimi Nobel në mjeksi, ndërsa këtë javë gjithë vëmendja do të jetë në Stockholm, ku ditë pas dite do të mësojnë fituesit e çmimeve Nobel në të tjera disiplina. Pak minuta më parë shpërndar Nobeli në fizikë, kanë qenë tre shkencëtarë që e kanë marrë atë me shumë kureshtje si çdo vit. Pritet se cili do të jetë fituesi i Nobelit në letërsi, vendimi i cili shpallet me datën 6 tetor në vitin 2021, çmimi ju dha romancierit britanik me origjinë nga Tanzania Gurna. Por a do të ketë surpriza gjatë këtij viti, cilët janë kandidatët, pse vlerësohen shkrimtarët, për këto dhe të tjera do të bisedojmë në vijim me shkrimtaren Diana Tulli. Zonja Tulli, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se ju gjetë. Mirë se erdhe. Si jeni? Faleminderit. Mirë, flasim pak për Nobelin në letërsi, çfarë pritet gjatë këtij viti? Pritet surpriza, përgjithsisht ka surpriza sa herë dëgjojmë emrat dhe shkrimtarëve që marrin këtë çmim. Kjo është vërtet. Edhe ndodhë sepse gjatë gjithë, unë për shumë po shikoja këto ditë të gjitha sondajët e ndryshme, propozimet, parashikimet që bëhen, edhe janë nga më të ndryshme, mund këtë pa tjetë një surpriz nga gjithë emra që ne dëgjojmë. Për shumë në sajtin e independentit dhe independent, ishin tre, janë tre shkrimtarë që mendohet. Ata du t'jenë, të ashtë du t'jenë zgjedhur shkrimtari, po këto janë sondajët e deritanishme. Për shumë, ata kanë mendojnë, parashikojnë tre emra, që është për shëmbëll Murakami, ja unë do t'i shikoj se më të bëjnë një gabim, është Murakami, është Salman Rushdi, që pësoj dhe atentatin kote fundit, është dhe një shkrimtare nigeriane, Kimamanda Ngozi Adishi, kjo është 25 vjeç, është e re, i del emri, ajo është, ka lindur në Nigeri, po jeton në Amerikë, ka botuar shumë romane, novela dhe non-fiction, por këto kohë përmendet emri shumë, ka marrë shumë çmime. E kuptoj. Kështu që kjo është në këtë po ka dhe shumë emra të tjerë. Italianët. Si zgjidhen, zonja Çuli, si zgjidhen, cilat janë kriteret që një shkrimtar nominohet dhe më pas zgjidhet si fitues? Tani ka një, le të themi, nuk është se ka shumë kritere përveç cilësisë artistike që është e para, edhe ideve, pa dyshim. Për shembull, autori që ja kanë dhënë vjet, është gjithmonë një emër pak i vështirë për neve, që e ka marrë vjet, është autori Abdul Razak Gurnah, e ka marrë vjet, ky është Tanzanian, dhe këti ja kanë dhënë, arsye, ja, përveç nivelit lartë artistik të të shkruar të librit, ata thonë që e merë të çmim sepse ai shkrimtaria e ti nuk ka kur as një kompromis duke denoncuar si të tuash kolonializmin e kaluar dikur në vëndet e tyre dhe fati i refugjatve dhe i ndërthurjes e kulturave. Ka ky një motiv. Sartri për shëmbull e ka marë sepse vepra e ti ndryshoj konceptin e liris në brezat e asaj kohë. Me thëmë, ka përveç të sisi si janë nuancave politike, me sa duket në vlerësimin? Jo, nuk janë politike, këto janë intelektuale, janë... Nuk janë politike, jeme të djathën, jeme të majtën, jo, këto janë kisha në politika, pikrisht për këtë, në politika qëndrimet ndaj kolonializimit, apo liris, apo kundër regjimeve, apo liris, po, e drejt, shumë e drejt, dhe kjo është paka shumë, dhe kure ka lënë si një mesaj, Alfred Nobeli, që la gjithë pasurin e ti për këtë çmim, ideja ishte që atyre njerëzve të veçantë për mjekësi, për çmimin për paqen, për kudo që sjellin përparim për njerëzimin dhe që sidomos letërsia dhe paqja dhe që forcojnë humanizmin dhe dashurinë midis njerëzve. Në këto ide të mëdha qëndrojnë, që thatë edhe ju, këto ide të mëdha qëndrojnë, pastaj është shije subjektive e komisionit apo jo? Sigurisht, sigurisht. Është. Këtë prisnit ju gjatë këti viti, nëse do të kishit një vot, ti do të ishte shkrimtari juaj preferuar? A, që unë do të kisha një vot dhe çdo shqiptar, po të kishte një vot do të jepte shkrimtari ton Kadares, apo jo? Përveç Kadares, sigurisht, ajo është një dëshirë që ne kemi pasur gjithmonë, por për si vjetë, nuk e di, nuk mund të zgjedh midis të janë të gjithë shkrimtarë shumë të mirë, këta që unë lexova, për shembull, edhe Claudio Magrisi nga ana e italianëve, është një lloj sondazhi, apo Michel Houellebecq nga francezët. Janë dhe një dy gra shumë interesante në gjithë këtë listë. Kështu që është e vështirë të zgjedhët, se shkrimtarët më dhejnë ka shumë. Por, si, vje vërë edhe një gjë që shpesh ja kanë dhënë shumë afrikanëve në këtë periudhë. Është një mekanizëm motivues, apo...
është një mekanizëm, për mendimin tim është një mekanizëm motivus. Ose në qofse e merë Murakami, në këtë rast nuk është mekanizëm motivus, sepse japonezët e kanë marë. Kanë parë vetëm, letë themi, nivelin e lartë artistik dhe ndikimin që ai ka te lexuesit, se ai ka shitur miliona kopje, më shumë se çdo shkrimtar tjetër në këto 10 vjetët e fundit, përkthyer mbi 50 gjuhë. Shikojnë edhe këtë, patjetër edhe idetë që tham. Që nuk është shumë e thjeshtë, ju e dini, ka pas gjithmonë dhe kundërshtira të ndryshme. Sigurisht, sigurisht. Por, ju e dini, po. Për shembull, kur e ka marrë Bob Dylani, nuk kanë qenë shumë dakord, sepse thoshin atëre i bie të shikojmë të gjithë këngëtarët dhe tekstet e këngëve, mund të krijohet një zhanër tjetër. Ka qenë një ide ose për shembull dhe dalim kë ide tuaja politike, kur e ka marr Vargas Llosa, atë nuk kanë qenë shumë dakord, sepse ai i kishte ishte shumë hapur ndaj ideve politike të djathta për shembull. Ose kur e mori Peter Handke, që është më vonë. Ne kemi qenë jemi të ndërgjegjshëm për këtë gjë. Edhe një pyetje të fundit, duke qenë se ju i ndiqni shumë nga afër debatet edhe miratimet e këtyre, sepse shpeshherë krijohet ideja që kundërshtit për shkrimtarin janë më të mëdha se ata që e miratojnë marrjen e një çmimi Nobel. Ka një përplasje të madhe, më sa duket, pro dhe kundër. Si janë balancat? Në këto autor që ne përmendëm deri tani, për shembull ka qenë dhe autorja, në qoftë se gaboj, austriake Jelinek, kur e mori dhe për atë ka pasur shumë debat, se nuk e quanin dhe shumë të lartë si cilësi, por thanë që theu një tabu, se kishte, sidomos për temat erotike. Por, le të themi, këto janë një 10%, 20%, në 100% që në autorve që kanë marë Nobelin, që shumica ka është miratuar. Dhe ju e dini dhe vetë që në gjithë artin, kulturën, muzikën, letërsin, shihet kanë dhe një lloj subjektivizmi, jo të gjithëve na pëlqen e njëjta gjë. Sigurisht. Nuk është shkencë. Apo jo, kështu. Sigurisht. Tu ka që njerëzit thonë jo, nuk e ke gjetur tamam. Por kjo është një gjë sidoqoftë shumë e bukur sepse nxit një lloj konkurrence pozitive për letërsinë. Dhe ajo letërsi e një kombi që merë një ka Nobel, sigurisht ajo ngrihet. Dhe ne po të kishim një çmim Nobel në letërsin ton, letërsis ton vetëm miri bëj, sepse i ngrihej statusi, vetë shkrimtarë do punonin me një ide dhe më të lartë, ndihen dhe më krenarë, për të gjithë dhe më të sigur. E na kryon një. Zënja Qëllit, falenderoj shumë që ishe me ne sot. Edhe unë ju falenderoj që do presim me ankth deri te enten, se te enten është pa. Patjetër, patjetër. Faleminderit shumë. Rreth orës 1 me orën e Londrës, kështu që do ta presim ankth. Ju falenderoj edhe unë juve. Ditë të mbarë.